E gjithë kjo historia filloi para disa vjetëve kur morëm pjesë në procesin e privatizimit, edhe kishim sukses që në raundin e parë të privatizimit, po që atëherë u ballafaqua me ato që morëm në pronë në cilën nuk kishim përvojë dhe njohuri paraprake. Duke ju faleminderu si farmerave lokalve vendor këtu, po gjithashtu edhe gjithë bashkëpunëtorëve të tjerë. Po edhe ProCredit Bank, e cila gjithë kohë qëndroi afër neve në dizajnimin e produkteve sipas nevojave tona, arritëm që me e kriju një brend i cili ka prezencë shumë të mirë vendore dhe regionale. Tashti pretendimet tona u rritën, pretendimet tona janë që me dalë në tregjet ndërkombëtare në Evropë edhe shtetet e perëndimit. Tregimi im, banka ime, ProCredit Bank.